Ai dialogun me tjerët e ka, se ka pas asnjëherë. E jo më tani, ai dialogon vetëm me veten dhe me ata jesmenët që ka aty, që vetëm se i përsërisin gjërat që thotë. Dekor. Shpresoj ta zgjidhim këtë çështje në udhëtimeve të kryeministrit, po unë do doja shumë të dalishim tek opozita, opozita e cila realisht ka probleme, Partia Demokratike. E nisim pak me marrëveshjen, marrëveshjen e nënshkruar me zotit Meta dhe zotit Berisha, një marrëveshje kjo e cila na ktheu pas në kohë 13 vite më parë. E kemi riparë atë pamje. Çfarë do të thotë për ju një marrëveshje e tillë mes zotit Meta dhe Berisha në një kohë kur vetë Partia Demokratike ka problemet e saj? Po unë nuk jam kundër bashkimit, unë kam qenë për idealist, kam qenë për një bashkim të gjithë forcave opozitare për shkak të frenimit, domthonjë që duhet frenuar kjo arrogancë që e tregojnë edhe fluturimet me çartrat të kryeministrit. Prandaj do të duhej që të kemi një opozitë të fortë që të vinte, si më thënë, të punonte e bashkuar, bile as për noi program të majtë të djathë për themelet, për rivendosjet disa themeleve minimale të demokracisë, të ndarjes pushteteve që ka humbur gjithë shka tani, të drejtësisë që është kapur të kontrolit të gjithë institucioneve që duhet jenë pavarura, e me radh të ekonomisë që është katastrofë, pra janë disa themele që duhen ndryshuar. Ky bashkim pra është për mua i pamjaftueshëm. Pse e thonë? Në kuptimin se si shtat ju ka probleme Partia Demokratike, problem që ka Partia Demokratike janë me pjesën tjetër. Brenda saj, po, brenda lojë. Që ne pristim që ata të bënë një bashkim, takoheshin, ndërsa si që gjykoj unë me atë votim në fundit në parlament, ishte finalja ishte që e përçau? Qartazi që këta, do më thënë, bile nuk ka kuptim të bashkohesh me ata. Në një farë kuptimi. Ka qenë një farë se gjitha ajo që kemi parë dhe dëgjuar më parë? Ata s'kan pas në mund bashkohen, ata kanë me hile me njëri tjetrin, e kanë probleme, do më thënë, sepse dhe për mua, me atë votim që bënë, që ishte, domthonë, anti-opozitar si votim, as që kanë fare këtë idenë nevojës për të bashkuar të gjithë për një qëllim më të madh se sa interesant. Pse ishin ato daljet publike, pam shpesher zotin Bardhi, që ne nuk pranojmë kushte, nuk vëmë kushte, sigurisht do të ulim në treza, pati, takime. Ishin për të bërë fasadën, gjoja, sikur ne, ja, po përpiqemi, po e ka fajin Berishas, po them se Berishas ka përgjegjësitë veta që është prishur me ata, dhe ai ka përgjegjësitë e veta. Po, është një lojë sikur, bëjnë sikur, po thell-thell, ata presin që të marrin partinë, të heqin Berishën, dhe kjo është më e rëndësishme për ata, se sa të shpëtojnë Shqipërinë. Ata kanalin të heqin Berisha, të marrin ato zyrat atje, edhe të vazhdojnë tjenë politikë, pa mërësi se mendim amerikane, dhe se do shta mendojnë, ndërkohë që janë komplet jashtë, kjo pjesa jashtë elektoratit. Por, dëmin e bënë, shumë të matë si marrë, si perceptim që opozite e përçare, dobët e mbaruar. Tani jemi në heshtje, ka një lloj heshtje nga grupi që drejtohet.